Horoskopi ditor, e diel, 18 maj 2025. Dashi. Për pjesën më të madhe të dashëve dita do të jetë e mbushur me dashuri dhe emocione. Yjet do të jenë në origjinë të të gjithë këtij ambienti të këndshëm. Përfitoni. Beqarët do të tentojnë të njihen me dikë, por do e kuptojnë shumë shpejt se ai person nuk është për ta. Në planin financiar do të keni rezultate shumë të mira, madje edhe të shkëlqyera. Mundohuni ta ruani këtë ekuilibër sa më shumë. Demi. Asnjë planet nuk do t'ju pengojë sot të përmirësoni situatën në çift. Gjithçka do të shkojë më së miri me partnerin dhe do të dini si t'ia bëni qejfin. Ju beqarë duhet të jeni më të hapur dhe të pranoni ftesat që do t'ju bëhen për të dalë. Vetëm kështu mund të gjeni personin e duhur. Në sektorin financiar planetët do t'ju mbrojnë dhe nuk do të keni aspak probleme. Do të ndiheni më të qetë dhe më të sigurt sot. Binjakët. Dita e sotme do të jetë plot diell dhe ngjyra. Ndjenjat do të jenë mjaft të forta dhe do të shprehni gjithçka që ndjeni. Nëse jeni në një lidhje do të krijoni baza edhe më të forta në të. Përfitoni nga rrethanat ju beqarët në mënyrë që të gjeni personin me të cilin të kaloni jetën. Bëjini sytë katër sot. Do të bëni çmos që të fitoni sa më shumë para. Do të kryeni dhe transaksione, të cilat do t'ju ndihmojnë në stabilizimin e buxhetit. Gaforja, Duke bërë projektet e nevojshme ju do të arrini të përmirësoni gradualisht marrëdhënien në çift. Mos flini, por tentoni dhe guxoni. Sa më afër njëri-tjetrit të jeni, aq më të mira do t'i gjeni zgjidhjet për të ardhmen. Beqarët nuk duhet të dëshpërohen. Është më mirë të mos krijoni asnjë lidhje sot që të mos lëndoheni nesër. Influenca e yjeve do të jetë pozitive në planin financiar. Fati do të jetë në anën tuaj. Luani. Të nxitur nga yjet do t'i lëshoni një ultimatum partnerit në mënyrë që ai ta kuptojë se është në interesin e tij së pari mos t'ju humbë. Nga ana tjetër ka rrezik që ai të reagojë dhunshëm E do lindin mosmarrëveshje. Nëse zemra juaj është e lirë do të keni një takim mjaft të zjarrtë. Mos e humbisni. Mos harxhoni po aq sa fitoni sepse situata financiare do të përkeqësohet shumë. Tregohuni të matur. Virgjëresha. Të mbështetur nga planetët do të jeni më entuziastë në jetën sentimentale. Do të tregoheni edhe më të sinqertë me atë që dashuroni dhe kjo do t'ju ndihmojë mjaft. Beqarët do të jenë të parezistueshëm. Ata që kanë ëndërruar një lidhje serioze do të jenë më të privilegjuarit. Në planin financiar do të jeni të kujdesshëm dhe tepër të matur. Pritet që gjithçka të shkojë më së miri. Përfitoni. Peshorja. Falë mbështetjes që do t'ju japin yjet, ju do të arrini të vendosni të ardhmen e një marrëdhënie dashurore. Nuk ka asgjë të keqe të kërkoni dikë në lartësinë tuaj dhe me një jetë sociale dhe materiale të mirë. Çiftet do të kalojnë një ditë të qetë dhe pa ndonjë gjë të rëndësishme. Do t'i kushtoni mjaft rëndësi financave dhe nuk do të bëni asnjë gabim me menaxhimin e tyre. Do të keni edhe ndonjë rritje. Akrepi. Të gjithë ata që kanë krijuar tashmë një lidhje, mund të kenë disa debate sepse nuk do të bien dakord për një vendim që ju duhet të marrin. Kujdes! Beqarët duhet të shohin sa majtas djathtas gjatë kësaj dite. Nëse tregoheni më të hapur, mund të takoni edhe personin që keni ëndërruar. Financat do të vijnë duke u përmirësuar. Reflektoni më mirë përpara se të kryeni shpenzime të mëdha. Shigjetari, Do të jeni shumë optimist sot për jetën tuaj në çift dhe kjo do t'ju bëjë të ndiheni më mirë. Do të kaloni dhe disa momente të lumtura dhe plot gëzim. Shfrytëzojeni ditën deri në sekondën e fundit. Beqarët do e lënë veten të udhëhiqen thjesht nga ndjenjat e momentit pa menduar se çfarë mund të ndodhë më vonë. Klima në sektorin financiar do të jetë e dyzuar. Hidhni çdo hap me kujdes. Bricjapi, Rutina dhe të zakonshmet do të reflektojnë mjaft tek çiftet. Mos e lini heshtjen dhe mosmarrëveshjet të zënë vend në jetën tuaj. Beqarët do të rrethohen nga sharmi dhe do e kenë më të thjeshtë të joshin atë që duan. Përfitoni nga kjo ditë e mirë dhe me diell. Edhe në planin financiar, dielli do të jetë mjaft pozitiv. Jo vetëm që do të ruani ekuilibrin, por edhe do të menaxhoni me më shumë kujdes buxhetin tuaj. Ujori. Jeta në çift nuk do të përbëjë asnjë problem sot. Ju do të vazhdoni të ndiheni mirë pranë partnerit dhe do të flisni me të për çdo gjë që ju shqetëson. Beqarët do të zbulojnë kënaqësi të reja, duke takuar një person mjaft interesant. Mos e lini t'u ikë nga duart sepse mundësi të tilla nuk vijnë shpesh. Kujdes me shpenzimet e pakufishme në mënyrë që të mos përballeni me surpriza të këqija. Peshqit. Edhe pse keni bërë shumë përpjekje që të jeni të arsyeshëm në planin sentimental, nuk do të mundni dot sot. Kujdes! Nëse situata në çift përkeqësohet, nuk do të ketë asnjë ilaç që të mund ta përmirësojë. Beqarët do të jenë sërisht vetëm. Mos u shqetësoni për këtë sepse ditë më të mira do të ketë për ju. Rekomandohet maturi në sektorin e financave. Ka rrezik të keni vonesa në marrjen e parave që ju ishin premtuar.